Përshëndetje të ndëruar shikues. Jemi në një emision të radhës me një temë më të ndryshme nga emisionet tjera e që ka të bëj me kancerin e gjirit. Si që dim të këne, ose si mbas disa hulumtime që janë bërë në kadrë të IKSHP-s në bashkëpunim me Qendrën Klinike Universitare, kanceri i gjirit zën numrin më të madh të rasteve me kancer në kadrë të llojeve të kancerit në vend. Po ashtu, kanceri i gjirit është njëra ndër format më të përhapura në Kosovë, veçanërisht i prek më së shumti gjinin femrore, përkatësisht gratë. Në vitet e fundit është vërejtur një rritje ndërgjithësimit të popullatës ndaj vedisimit dhe monitorimit të kancerit të gjirit, përkatësisht mundësis së monitorimit që të mos vijë deri tek shfaqja ose deri tek problemet që mund të shkaktoj kanceri i gjirit. Ndaj sot të ftuar kemi doktor Bedri Osmanin, kirurg i specialist i kirurgjisë torakale, përkatësisht doktor i nderuar është edhe kryetari i shoqatës së kirurgëve torakal të Kosovës dhe njëkohësisht është antar i bordit, është kryetar i komitetit për sëmundjet e gjirit në kuadrin të kirurgjisë torakale në nivel Kosove. Doktor Bedri, mirë se vjen. Mirë se u gjej, faleminderit. Ne i bëm pak a shumë një hyrje për të mos thonë se hym në hak atë diapazonin se sa jeni ju të thirrur me fol për kancerin e gjirit. Mirë po, me qenë se jemi në një emision që ndoshta një pjesë e madhe e popullatës si intereson, është me rëndësi të dim se çka është kanceri i gjirit. Po, së pari ju përgëzoj për emisionin. Derisa ju them që mediat, sidomos kohëve të fundit, e kanë bërë punën e vetë, lidhur me ndërgjithësimin e popullatës tonë, me smundjet e ndryshme. E në veçanti për ndërgjithësimin për smundjen e kancerit gjirit. Kur dihet se smundja e kancerit gjirit është një smundje, sikur në gjithë botën edhe te ne, ka një incidencë, ose një smundshmëri, një atakim të grave, llogaritur në numërin e përgjithshëm të grave, diku 1 në 8 ose 9 gra, smundën mrena jetës e tyre prej kancerit gjinit, dhe prej tyre të mund, jo vetëm gratë të takun prej kancerit gjinit, po ka rastet të veçanta, kur takun edhe mashkujt, edhe në bazë të statistikave, janë shumë të rralla këto raste, po në 100 gra të smura, dhe mund smut edhe një mashku, shtu që i bjen që incidenca është shumë e rralla të meshkujt, po hipotetikisht është një numër prafërsisht që do të bisedojmë është edhe ma vonë, edhe në Kosovë dikun 2 dhe 3 raste mrena vitit janë edhe është i shprehur të moshkujt. Kanceri i gjinit është një smundje, domthon vetë fjala po tregon që e atakon gjendror, gjithsesi i takon gjinjet. Dhe është një smundje e cila varësisht prej mundësisë ose prej formës të diagnostifikimit, ajo mund të takohet edhe mund të zbulohet në fazat të ndryshme, të grotë të ndryshme, duke filluar prej fazave që ne i themi kur tumori është i lokalizum vetëm në një vend edhe gjindëm rana cipës e vetë që thujnë ana kanceri in situ ose tumori in situ, dhe të rastet kur tumori përfshin për pas pjesës së mbrenshme ose të lokalizuar, përfshin edhe pjesën e jashtme. Kjo i bjen do mund saj përket përfshirës, kurse saj përket lojve të kanceri gjirit, janë lojve të ndryshme, po dy janë kryesoret, dhe mund kanceri që i takon kanolet e qumshtit, që në gjuhën shkencore njihet si kanceri duktal, edhe kanceri lobular i cili përfshin ose e atakon indin gjëndror të gjirit, i cili në terminologjin mjekësore specifikohet si kur kanceri lobular. Kena edhe tumorit kanceri tjera, lojt tjera, për shamull kanceri i indit lidhur të gjirit, i cili në gjuhën shkencor njëhet si fillat, pas ta kemi ndryshimet me bazë nga ishtat që njëhet si sarkoma, që janë shumë të rralla po egzistojnë, dhe janë edhe kanceret inflamatore ose kanceret pesmatuse të gjirit, cilat janë pashtu të rralla, por janë evidente dëmonë dhe i atakujnë, po thuj se një numër, jo të malë, po janë evidente në populatën të unë. Me qenë se dhe thot, sot pa atakohen moshat të ndryshme, da e kësha pas qef me dit, ose është edhe në interes të shikuzet tonë, me dit se cilat moshat atakohen më shumë? Moshat më të atakohera janë mosha mbi 50 vjeqare, do mund duke i hjekur këto faktorët të cilat mund të favorizojnë paracitin e kanceri gjinit, se kur dhjetë, sikur gjithë dosë mundje kancerogjinit tjera, shkaktori i
i veçantë nuk njihet, por njihen vetëm faktorët e favorizues. Faktorët favorizues janë faktorët e mbrendshëm dhe të jashtëm. Faktorët e mbrendshëm janë ata faktorët me njihet predispozita familjare, ku është e sëmurë për shembull nona, dezja, holla, gjyshja, ose dikush nga trungu familjar, pastaj janë pacientet me predispozitë gjenetike, gjithsesi ato femnat e të cilat kove të fundit domthonë kanë filluar do teste gjenetike, sidomos teste gjenetike për BRCA nishin edhe BRCA dyshin, janë teste gjenetike të cilat neve na dhon informacion lidhur me mundësin e shfaqjes së kancerit gjinë një të ardhme brenda jetës së një femne ose një gruaje. Këto do mund njën si faktor të mbrenshëm, kurse si faktor të jashtëm njën pothuajse sikur të çdo lloj kanceri tjetër, është forma jetesës, natyra e punës, ekspozimi gjatë punës, për shembull, varet në cilën vend punon, ndaj rrezatimit jonizues, janë do profesionet domthonë që kanë atakim më shumë me rrezatim jonizues, kanë disa profesione domthonë të caktuame, pastaj duhanpirja edhe shumë faktorë tjerë favorizues që të cilët favorizojnë këtë smundje. Po në përgjithësi domthonë, nëse këta faktorë të cilët janë predispozitë më e që ka mundësi për smushmëri më të shpesht, atëherë mosha mi 50 vjetë, domthonë sikur gjithë këmë botët e nashtë, mosha me atakuar prej këtyre smundjeve. A kemi raste prej mosha më të reja, kur do të në përvojën tuaj profesionale, në kontaktën e çdo ditë me pacientët që keni, përveç këtyre mosha që i përmendit që janë moshat mbi 50 vjetë e tutje, a keni edhe raste të reja kur, ose vlen ndonjë rast që është që ndoshta s'osht mendu se mundet me kanë edhe tek ajë, apo kupton. Tek moshat e reja, po mendoj cilat mosha atakohen më së shumti, në grup moshat e reja. Ka raste të shumta. Ne, me thonë të drejtën, vetë personalisht kemi pasë raste dikun prej moshës 20-22 vjeqare, për më konë të majsak, nuk e di saksisht, veç dikun moshën 20-22 vjeqare atakohen moshën me rej, ka dhe në moshën 25 ose moshën 30 vjeqare, po shumica e femnave të cilat janë të atakohen në moshën e rej, në shumicën e rasteve i kanë faktorët favorizus të mbrashën që përmenu me heret, qoftë predispozitën gjenetike nga trungu familjar, qoftë ndryshimet gjenetike të cilat janë përmes gjeneve që i përmenu me heret, BRCA1, BRCA2, për këtë arsye në rastet e veçanta dhe në rastet specifike domthonë, lejohet gjithsesht indikohet që përveç rasteve domthonë, kush paraqiten format që do t'i përmendëm më vonë, domthonë që janë domthonë se shumica e grave që vinë në kontroll te mjeku për sëmundjet e kancerit gjinit është në rast se nëse në gjuhën popullore njihet prekja një gjondër në gjinë, qoftë në gjinën e majtë, gjinën e djathtë, pastaj sekrecionin nga moja e gjinit, nëse femna sidomos në mëngjesherët kur zgjohet ose në ndryrimin e seneve të saj në gjinën e saj personale, domthonë vrenë që ka sekrecion nga gjiri, prej një sekrecioni ngjyrë të turbullt, dhe të sekrecioni ngjyrë të kafe ose ngjyrë gjaku, ngjyrë të kuqërrënd, atëherë është një sinjal i cili e dikton pacientin të vi te mjeku. Me që rast indikohen metodet e ndryshme diagnostike që besoj që në ditët e sotme janë të shumëta edhe janë shumë ekspeditive lidhën me zbulimin e hershëm edhe trajtimin e kancerit qirit. Do të thotë, ju përmendët vetëm disa prej simptome, ose, ma sakt, e thatë që janë disa sinjale, disa, si me thonë, disa shenja që tregojnë se një grua është ose ka filluar të prekën nga kancerit qirit. Qka duhet bëjt tutje një grua, dhe risa ka vrejt ato simptomat që po e për cilin në fakt, qka duhet bëjt tutje aja mas këtyre simptomat që i paraqiten? Ku duhet orientohet? Shenjat e parë që i përmenu më maherët, dhe tash duhet të përmenu njerë, dhe mbo njën prekja një gjondrët, qovë në gjinë e maqinë gjinë e djathë, sekrecioni nga moja gjinit, ndryshimi i gjyres e gjirit, ndryshimi formës, kur kemi, eventualisht, edhe ndryshimi në konsistencë, domthonë nëse preket një masë fort, rrgjini më i rrudhun, ndryshon gjyra, atëherë kjo është një sinjal i cili duhet të pacientit të drejtohet te mjeku kompetent, që në këtë rast është sidomos në vendin tonë është kirurg torakal si klinicist, po edhe radiologu për të bërë analizat e nevojshme
qoftë klinike, më supporti klinicisti, edhe analizat laboratorike, që i përmenëm edhe maheret, përmes testeve genetike, po ashtu edhe analizat imazherike, duke filluar nga ultrazoni, edhe mamografia. Në këtë rast e vlen të theksohet se mamografia në bazë të protokolleve të trajtimit të kancerit gjinit preferohet mbi moshën 40 vjeçare, do më të çdo grua, jo vetëm të ato që kanë incidencë për smundshmëri nga kanceri gjinit, po të çdo grua mbi moshën 40 vjeçare duhet të bëhet së paku 1-3 vjet, varësisht prej faktorëve tjerë që përmendëm të rrezikut, do më të paktën 1-3 vjet të bëhet një mamografi, kurse ultrazoni të bëhet çdo 6 muaj ose 1 vjet, varësisht prej faktorëve të jashtëm. Kurse këtu përjashtim mund të bëm të qëto moshat e reja, se ultrazoni mund të indikohet qysh prej moshës 5-16 vjeqarë, 12 vjeqarë, se kemi raste, si dëmas të smundje, se përpos kanceri gjinë kemi edhe smundje tjera, të cilat preke në fund të gjondrave kretë, që shumit në raste të moshat e reja janë ndryshimet të cilat në terminologjin shkencor njihen si fibroadenoma, kështu që ultrazoni në atë aspektin shëndetësor edhe në atë aspektin e pasojave të mundshme është më së paku i dëmshëm. Edhe lejo do më pe moshës 12-13 vjeçare, kemi rastin kur identifikojmë ndonjë fibroadenom ose ndonjë smundje, po flas benigne gjithmonë, ose në gjuhën popullore që njihet si një smundje maskullore, edhe deri te raste të tjera domthonjë që i përmendëm që kanë rrezik për paraqitjen e kancerit gjinit, atëherë në ato raste domthonjë prej moshës 20 vjeçare pothuajse duhet të fillohet me një ultrazot të paktën një herë në 6 muaj ose në 1 vjet, edhe të përcillet, duke futur këto edhe metodat edhe më të reja domthonjë tash që janë futur në dispozicion, siç është rezonanca magnetike e gjinëve me kontrast, e cila po ashtu njihet si metodë e cila ka shumë pak onë negative nëse përdoret edhe moshat e reja. Domthon këto metoda të reja, zakonisht edhe këto metoda të avancuara, përdoren te rastet kur me ultrazon dyshojmë që ka diçka në gjinë, e cila shto aty edhe anamnezën familjare që thamë, predispozitën gjenetike, faktorët e jashtëm të rrezikut që i përmendëm më herët, atëherë lejohet kur edhe me ultrazon dyshohet që ka diçka më tepër se një smundje benigne, atëherë lejohet të bëhet edhe një rezonancë magnetike me kontrast të gjive për specifikim të plotë dhe diagnostifikim të plotë të smundjeve të gjirit. Me arsyetimin që smundjet e gjirit sa më herët që detektohen, atëherë pothuajse në shumicën e rasteve mjekimi pothuajse është i përfunduar, po ka raste kur tumori detektohet herët edhe mund të themi me plot gojë që në shumicën e rasteve nëse është tumori në fazën e parë, mos fazën e parë, është i shrushëm edhe në fazën e dytë, pothuajse 100%. Pas të follow-upit ose përcjellësit që edhe mbos përcjellësi vetëm ne kemi me pacientët tonë me të cilët merrem pothuajse për çdo ditë. Nëse të një pacient paraqitet ose në fakt a ndjen dhimbje të ndonjë gjendër që paraqitet në gjend të gratë. Në këtë rast, a ndjen dhimbje pacienti fillimisht apo vetëm e vren sikur një masë e fortë ose me thonë solide ashtu që është kriju? Apo vetëm fillon pa dhimbje, pa simptom, sepse në disa shkruhet që ose në popull është kriju një farë mendje që tumori ose kanceri është smundje pa dhimbje, deri sa të arrin atë stadin e vetë që shpërthen një farë forme. Thonë të vërtetën, kjo është edhe në sëmuri më të thunë e meta e kancerit gjinit, i cilë nuk dhamë. Se në shumicën e rasteve në popullat, një që dhimbja është si armik i njeriut. Në të vërtet, dhimbja është mik i njeriut. Se dhimbja është aja që e detyron pacientit të shkon të mjeku. Edhe në këtë rast është e kundërta. Se dikun 90-99% të rasteve, dhimbjet janë të shprehura vetëm të rastet e veçanta, si thamë, karcinomat inflamatore, si janë do kancerit të veçanta të gjirit të cilat japin dhimbje. Po dikun 90-99% të rasteve, kancerit gjinit nuk dhem. Edhe kjo është, nëse mund të thëmë, e meta, ose ajo disavantajë i kancerit gjinë krahasim me smundje tjera. Po arsye se domon pacienti nuk nin dhimbje, hajtë se nuk është kur gjë, hajtë se ju më lëndu shumë i se rastet të na kena edhe në bost anamnezës që e morëm, jo ju më lëndu, jo
ka godit fëmiu gjatë gjithdhonjes, jo shumicën e rasteve vinë grot me këtë anamnezë, domthonë tani më ka paraqitur një gung, ju mor për shkak të gungës, po ne jemi sigurt që kjo gung ka ndodhur si pasojë një lëndimi më i shumë ose e lidh thjesht me një ngjarje e cila nuk ka të bëjë. Edhe më vonë tani na si ekspert domthonë jeni të vetëdijshëm që mund të më qeni ndryshim tjetër, bën analizat e nevojshme klinike laboratorike dhe imazherike që përmendëm, tu fillu për ultrazonit, edhe diagnostifikohet. Po sa më herë të diagnostifikohet, atëherë është prognoza është më e mirë, trajtimi është më i lehtë dhe më i sigurt. Kur e përmendët trajtimin, më lind si pyetje si trajtohet kanceri i gjinit. Po kanceri i gjinit, më thon të drejtën, është një prej sëmundjeve që la trajtohet po flas në vendin tonë, trajtohet sipas protokolleve më të reja botore që ekzistojnë. Ne këtu i bazojmë edhe në të dhënat tona që i kemi në përcjellje pacientëve në jetën e mëtutjeshme. Se dihet se pacienti spore domon diagnostifikohet, varësisht për diagnostifikimit, merr edhe tretmonin kirurgjik. Tretmoni kirurgjik varësisht prej fazës në të cilën ndjen kanceri, vazhdohet mëtutja edhe me tretman. Në vendin tonë, gjithsesi në Qukukë, në spitalin e kirurgjisë torakale, besoj që të gjithë mjekët kirurg torakal janë të trajnuar edhe janë të aftë që të kryejnë çdo lloj intervenimi, duke filluar prej intervenimeve më të lehta ose më, na thonë, në të cilat vjendet e konservimi gjinit, ruetja gjinit që një jenë gjurën populore, do mund lampektomi, hjekja vetëm një pjesë e gjirit ku është e lokalizu me tumori, hjekja e një të katërt zë gjirit që një jetë si kvadrantektomi, hjekja e ma shumë se një të katërt zë gjirit që shumë i zërrosë do mund një jetë si mastektomi parciale, dhe të mastektomi simplex që një jetë do mund hjekja vetëm gjirit, edhe në rastet ma e klantonte, do mund në rastet matë ku kanceri është i avansuar, bëhet edhe mastektomia radikale e modifikuar që njëhet, që bëhet gjithku në botë, si mas protokolleve, me diseksion aksilor, dhe mund hike në nodet limfatike aksilore. Me thonë të drejtën, kohëve të fundit, në gëzën fakti se kemi siguruar edhe aparaturën ma të re për trajtimin e kanceri gjind edhe intervenimin kirurgjik, që në venet e regionit, jo fort larg ka filluar domon të aplikohet edhe në bota nuk janë larg domon që kanë filluar domon shumë një kohë shkurtër që kanë filluar që një si Sentinel metod ajo bëhet përmes një aparature të veçantë jepet një marker nga ona e mjekut të mjekësisë nukleare vend lokalizimit të tumorit dhe përmes tojna është aparati i veçantë që intraoperativ neve na ndihmon për detektimin e gjondrave limfatike në setu. Ajo domon është metodë e re, po për aplikimin e kësojna na vyn një mendim ose na vyn edhe përkraja e mjekëve tjerë, sidomos mjekëve patolog, se mas voni se kontrastit që njëhet ose markimit që bëhet, atëherë na si kirurg jena të obliguar do më varë që është prej cilës fazë është kanceri, do më është fazën e por fazën e dytë, hjeket vetëm një ajo pjesë e gjirit e cedar të smur, edhe hjeket një dendri node limfatike në setu, varë që është prej detektimit të aparatit, do më sot nga detekton ajo aparat, edhe matutje materiali morë që të patologu, nëse verifikuat që një dendri node, që një si sentinel node, nuk janë të prekura me kancer, dhe node me të afërta me gjirin, atër intervenimi kirurgjik kryet me kash, do më është shumë e lehtë edhe për kirurgun, po shumë e lehtë edhe për pacientin se komplikimet e mundshme postoperative që janë të mundshme sigurisht çdo gjithë kënd botë tani, siç është ajtja e dorës dhe komplikime të tjera për shkak të diseksionit ose hjekjes së gjondrave limfatike komplet, këto raste do mund kemi rrugë të nodeve limfatike, por pacienti e merr tretmonin e duhur protokolor që njihet gjithë kënd botë. Domthonë nuk mjetet kesh në atë aspektin e trajtimit, por fiton shumë në atë aspektin se domthonë nuk kemi pastrim komplet të aksilës që të heqin në nodeve komplete, po heqin vetëm nodet, nëse mund të themi në gjuhën popullore, që janë të prekura me kancer. Të atakura me kancer. Kështu që kjo metodë është shumë e mirë, shumë e favorshme, është minimal invazive, edhe ne veç kemi filluar rastet e para, edhe tash domthonë jemi në përgatitje
se kemi tash simpoziumin, kemi një në kuadrët kolegjit kirurgëve të Kosovës, e kemi edhe një simpozium satelit, e që në dhëmot ekskluzivisht lidhëm me përdorimin e metodës së re-sentinellat, edhe e cila do të mbohet me 26 shtator, duke e kombinu si workshop, duke në mod duke demonstru formën e aplikimit të sentinel nodit të gjinit, edhe një herit duke i mësuar dhe mund edhe generatët e reja formën e përdorimit edhe aplikimit të kësoj metodet të reja që të bëhet rutinë edhe të njësikur. Me qenë se kjo qenë ka si inovacion, fakt, në QKK? Po, mund të themi që po, se aparaturë ka usiguru, po. Kemi fillu me disa raste, po tash, me thonë drejtë e vishë, duhena me futë si procedurë standarde në trajtimin e kancerit gjinë, po thunës, besoj që pjesht aturët e ture, vishë du tjetë procedurë standarde, po, zdu të keq kuptohemi nga mosa e gjerë, me arsutimin që jo të çdo pacient është e nevojshme përdorimi kësoj metode. Kjo metode aplikohet tek pacientët ose tek kancerët që në bazë të analizave që thamë edhe më herët ose imazherike ose krejt, masia e tumorit është e vogël, edhe pas realizimit edhe të rezonancës ose metodave tjera diagnostike, hipotetikisht konstatohet që edhe nodet limfatike mund të jenë të dyshimta ose mund të jenë të mos prekura. Po për çështje protokolare prap duhet të bëhet kjo metodë që me vërtetu saktësisht ako të prekura jo, ose nëse nuk jenë të prekura nodet limfatike, si verifikim i dytë ose si verifikim faktisht si trajtim protokolari kanceri gjinë. Se me thonë drejtën, ne nëse mund të mburremi si shëndetësi kosovare për trajtimin do një smundje prej fillim dhe në fund, është kanceri gjinit, duke mos përjashtuar dhe mund, jo vetëm kirurgjin, po duke mos përjashtuar edhe holka tjera, duke filluar nga radiologjia intervente, patologjia, specifikimi shtynore që thamajrat nodeve limfatike të prekura, jo të prekura, edhe deri tek onkologjia, trajtimi dhe mund me, se në rastet dhe mund se ruhet gjinit, anë dhjet që duhet pacientit duhet të merë për pos trajtimit kirurgjik, duhet paqarë të merë edhe trajtimin onkologjik, duke përfshiktu përveç kimioterapis edhe rezatimin, gjithësisht radioterapin që një gjumë populore, e me tutje të vazhdoj edhe me hormonoterapi varsisht prej lojt të tumore, lojt të kancerit, edhe varsisht prej fazës në të cilin gjimët. Në është në zonë. Sa është e vërtit, doktor Bedre, që ti thuat një pacienti se është diagnostiku me kancer gjimët? Ona psikologjike koronësi shumë modhe, si e presin pacientët? Po, pacientët shumicën e rosteve në fillim është ajo kultura jonë shëndetësore, që në fillim, në thonë të drejtë, në shumicën e rosteve vinë familjarët me analizë, se bëhet intervenimi kirurgjik, qovë nga ona e kirurgut, edhe biopsia, qovët materiale për biopsit e patologu, kur të vjerë rezultatin në shumicën e rosteve, vinë familjarët më spore me rezultat. Edhe na në bashkëpunim me familjarët, e gjena formën edhe më dusin më të mirë për të tregu pacientit. Duke filluar dhe më me pregatitin psikologjike, jo e kini një diçka e cila lyp një tretman shtes në fillim, dhe tani pacientin vetë, si të thush fjallët e poar, dhe më veç është i pregatitun, jo dhe më tregom doktor drejtë se me thonë të drejtën... A ka rase kur pacientit thotë tregom drejtë, shka thonë doktor? Po, se na me thonë drejtën, asë njëherë nuk i tregojmë që mas pari ki kancer. Po kemi një smundje, e cila smundja jo të përfatonin, është një smundje që bazuar në protokollet, bazuar në instrumentariume, bazuar në tretmon që bojmë na, po thuj së është e shërushme, edhe tani tu i tregu, ajo peq, në shumicën e rasteve, përmi 90 ose 99% rasteve, pacienti gjatë bisedes e merë vesh që ka smundje kancerogjene, po jo gjithmon të i thonë, me të fjalin e parë, si thunë gjumë populore, smundin e vetë, po të i tregu që është një smundje, qëla në bostë protokolleve, në bostë rajtimit, në bostë eksperiencën së tonë, ka përdu se shërim të pilotë, faza ju të është faze hershme, du të mi marë do analizat tjera shtesë, ka nevoj me bëha një intervenim shtese, shumë i se rasteve bëhat me CNB, që në gjumë populore njët si biopsi me gjelpër, dhe mund të futët, mjerën në disa mostra, shkëtët të patologu, ose mjerët një copë e vogën për kancerit, ose në rastet pak ma ekstreme, ku nuk mund të diagnostifikohet, ose patologu sënë ta jep diagnozën e sakt,
Me këto mostra atëherë bëhet edhe biopsi ekscizionale që ndihet, hiqet mostra tumorale në tërësi, dërgohet te patologu, specifikohet cilë lloj kancerit është, specifikohet prafërsisht grada e tina varësisht prej aftësisë tina për rritje të shpejtë, ose nga dalë ato ndryshime do mund që i përcaktojnë patologët, edhe në bosë të një tani vazhdojë tretmoni me të tjeshë. Tek trajtimi, kisha me pyt tek mënyra ose cilat raste i dedikohen onkologjisë. I përmendit disa lloje të kancereve, të gjire, disa nën lloje me thonë në fakt, cilat shkojnë që nuk duhet të bëhet hiç intervenimi kirurgjik, po të shkohet drejt me kemi ose radioterapi. Si thash edhe në fillim, në Kosovë është në zbatim protokoll, janë në zbatim protokollet më të reja botënore, po thonë që përdoren gjithku në botë. I përmend edhe në fillim, janë disa raste të veçanta, sidomos në ato në karcinoma inflamatore, e cila është domosdoshmë inflamacion përfshihet i tëngjiri, është protokolli i vjetër i trajtimit të kancerit të gjirit është nëse detektohet penzon 1, diagnostifikohet qoftë me gjelpër, qoftë me biopsi incizionale, marrë një pjesë, qoftë ekscizionale, marrë komplet tumorit, shkon te patologu, diagnostifikohet. Varësisht prej diagnostifikimit të pjesë, diagnozës klinike, është protokolli i dytë i trajtimit për me ditë a kometastazat lartë a quhet. Domthonë kur bëhet domthonë sindigrafia e eshtrave, me metoda të vjetër, mund të bëhet sindigrafia e eshtrave, bëhet rengeni i mushkrive dhe ultrazoni i barkut. Kjo është metoda e vjetër e screeningu që quhet për kancer gjin për me ditë a kolon metastaza jo, edhe nëse ose metoda më e re që është all body resonance ose mri rezonancë magnetike tër trupit përmes për verifikim të metastazave. Në rast se verifikohet që ka metastaza, atëherë me automatizëm pacienti shkon në kimioterapi, ose në rastet kur detektohet që tumori është më i madh se 3 ose 3.5 cm, që quhet tumor lokalisht i avancuar, në mund është tumori lokalisht i avancuar, nuk ka metastaza ose ka metastaza vetëm në gjendjen aksilare, po i shkon në terapi që quhet terapi neoadjuvante ose kimioterapi neoadjuvante për zvoglim të masës tumorale që në mënyrë që edhe intervenimi kirurgjik të kryet me sa më shumë sukses, edhe pacientit të ketë komplikime sa më të pakta post-operative në mund të njohshme. Kështu që ka raste edhe këtilla kur pacienti shkon në kimioterapi, merr kimioterapinë e nevojshme varësisht prej situatës post-kimioterapi, nëse s'ka metastaza të larta, atëherë në shumicën e rasteve, 99% rasteve bëhet edhe lejohet edhe protokolarisht që në terminologjinë mjekësore njihet si pezom mastektomi paliative, do mund hiket gjini, veç për çështje higjienike se ka raste kur mundet edhe të ekzulceroj ose të do mund të kalë në faza tjera që nuk është e këndshme as për pacientin as për mjekun. Po. Tek komplikimet e trajtimit kirurgjik të kancerit të gjirit, cilat janë ato, cilat janë më të shpeshtat? Po komplikime, sigurisht do smundje tjera dhe kanceri i gjinit gjatë trajtimit, domthonë mund të ketë komplikime. Po komplikimet zakonisht ndodhen, shumë të raste ndodhen tek fazat e avancuara, si përmendëm më herët. Në raste domthonë kur kanë tumori është, siç thamë, është si mastit, është një pezmatim i gjinit ose mastit karcinomatoz, të raste kur tumori është më i madh se 5 cm, të raste kur kemi sarkoma e gjinit, kur është prekur edhe gjondrat limfatike në sjetull, domthonë në këto raste domthonë është atakuar një pjesë e madhe lëkurës, edhe nëse bëhet kirurgjia në disa raste kur lejohet, që kirurgjia që thamë, kirurgji që quhet kirurgji higjienike ose kirurgji vetëm për të mos e lënë pacientin të vuaj, atëherë këto raste janë pak më eklatante dhe me thonë të drejtën kohëve të fundit për fat të mirë kemi shumë pak raste të tilla me arsyetimin që ka filluar screeningu, gjithsesi edhe ndërgjegjësimi, edhe screeningu domthonë me aplikimin e metoda që thamë më herë, domthonë mi moshën 40 vjeç nuk pat faktorë të rrezikut, të bëhet paktën një mamografi, të bëhet mi moshën 30-35 vjet, të bëhet të paktën një ultrasonografi, qoftë 1 vjet, 3 vjet, s'është më rëndësishme, të paktën mos të kalojë më shumë se 1 vjet ose 3 vjet, edhe pse nuk ka faktorë të rrezikut, mi moshën 25-30 vjet është sugjerimi jemi që të paktën një herë në vjet ose një herë në 3 vjet bëhet të paktën një mamografi.
Se edhe mamografia është metodë diagnostike, nëse shihet diçka e dyshimt, atëherë shkohet me metoda tjera diagnostifikuese. Përmendëm edhe ato dallimet që paraqiten ndër vite tek rastet me kancer gjirit. A kemë ndonjë rritje të trendit, sepse në emisionin që kishëm më herët drejtorin e onkologjisë, kishte është bën far është bën rritje në 6 mujorin e parë të këtij viti. Edhe dallimet me vite të tjera do të thotë po shkon në lakore që po shkon në ngritje. A kemi edhe të njëjtin rast edhe tek kanceri i gjirit këtu apo dallon viti prej vitit? Me thonë të drejtën në Kosovë dallon, po në Kosovë është një nëse mund të themi një përhapje demografike ndryshu, në kësha që ndryshe, kemi një rritje, po kur dihet që popullata jonë është e ri, edhe bazuar në të dhënat botënore, shëndetësore, do mund që mosha maja ta kur është mbi mosha 50 vjetë, atër mund të themi që ka një rritje e cila i përgjigjet edhe moshës së pacientve. Se bazuar në disa të dhëna, të dhëna jo zyrtare, do mund po, që prafërsisht që kemi morë në klinikën tonë, dikun të dhënat vitin dikun 2019 kanë qenë dikun prapërsisht 200 raste të smura me kancer, që trajtohen domo me kancer kirurgjinë torakale. Tash dikun vitin 2023 kanë qenë dikun 260, po flasim gjithmonë smundje të cilat janë trajtuar vetëm në kirurgjinë torakale. Duke mos shtuar këtu numrin e rasteve që thamë që janë inoperabile, të cilat nuk operohen, edhe rastet të cilat trajtohen jashtë institucioneve, domo jashtë AQK-s në spital, veç dikun bazuar në të dhënat më të sakta që në këtë rast i ka onkologjia, se onkologjia do mund të gjithë pacientët, o u trajtu me kirurgji, o nuk u trajtu me kirurgji, o u trajtu në institucionin tonë, ose jashtë institucionin tonë, atër pika referuese është onkologjia, dikun merët që dikun 350 raste, por mos më thonë 400 raste, do mund janë në vetë, dikun 300, 350, 400 varion për viteve, se bazë disa dhënave që i nëzora kështu, para se të vinë në emision, prafërsisht, dikun viti 2021 dikun po më duket trajtim në kirurgjinë torakale kanë dikun 130 raste, 140, që i bën domosht që ndoshta ajo guximi për më shkutim mirë, ndoshta shkak të bllokimit koha e pandemisë. Koha e pandemisë, që ndoshta më thonë se bash më interesoj sa ka qenë prafërsisht numri i trajtimit në atë kohë, ose domon një numër pak më i madh ndoshta për shkak të mundësisë kontaminimit kanë shkuar edhe në trajtuar institucione tjera, private është fjala ose jashtë shtetit, po marë në përgjithsi, dhe mund, trendi ose smundshmëria e kanceri gjinë, po flasë ekskluzivisht, është në trend me rritjen botënore, që mund të mirë dikun 5 ose 10% rritje, dhe mund, vjetore, po nështëta 7-na dhe moshën, dhe mund, që ka qenë shumë e retash, edhe na veç kemi fillu, dhe mund, më plak, bazuar në statistika, dhe mund, edhe mosha e populatës tonë, veç përmjën të plak, kështu që besoj që na nuk jena diçka sa i përket kanceri gjinit me incidencë ose me smundshmëri më të madhe se diku në botë. Pra përsisht jemi të njëjtë me region edhe me incidencën bazuar në të dhënat e organizatës botërore shëndetësisë. Tash me qenë se edhe në emision do të thotë koha po ikën shpejt edhe ndoshta do të na udhëshin me orët e tona për me informu popullatën rreth problemeve të lasheve, rreth asaj se çka nëse paraqitet në fillim, çka nëse është e pamjaftueshme koha megjithatë. Cila do të kishte qenë këshilla jote në fakt që do t'ju kishe drejtuar shikuesve ton rreth problemet se si më ardh me detektu ma herët, se në fakt zbulimi i hershëm është edhe shërimi më i përshtatshëm. Unë kisha më thon prapë te ma herë që diskutum, po do shta me pikat shkurta me thonë, gjdo femën, e cila nga trungu familjarë, ka dikon të smurë, qoftë nonën, tezën, halën, gjyshen, të lajmërojt e miku, qoftë nështë atë për moshës 20 vjeqoha nuk është keqë, për me arsutimin që përpos egzaminimeve radiologike, qoftë ultrazone, qoftë rezonanca magnetike, të cilat janë me pak pasuja ose me pasuja heqë për femën, të realizohen edhe testet genetike, që thamë BRCA njëshe, BRCA dyshe, e cila neve na japë shumë dhona lidhur me mundësin e smundjes smundshmëri sojna pre kanceri gjinë të armen, ajo na kishë ndihmu shumë, në mund, sidomos të moshet e ria. Kurse të moshet e vjetra, për moshes 30-35 vjeqare, të pakte një ultrazon njerë në vjetë,
e mi moshe 40 vjeqare, pat nevoj të bëtë ultrazoni dhe të bëtë mamografia të pakte një ose tri, një herë në vjetë, eventualisht një herë në dy, mas lartë një herë në tri vjetë, të rostet kur nuk ka asë një faktor rëziku, po të pakten të jetë në kontrolën e mjekut, kur dihet se që e përmenëm edhe maherët, të mori, sidomos të rastet kur zbulohet ma pak si një centimetr, 0,5 ose 0,7, bazë protokolleve botënore, bazë hjekja, vetëm një pjesë e gjirit, eventualisht nëse rastet veçanta, bazë që e sentinel metoda që veç ne e kemi operatorin, konstatuar që s'kena nodë limfatike, në rastet ma të mirat favorshme, dhe mund, ka rastet kur nuk mirat as kemioterapia. Kështu që do të zbulimi i hershëm, shpëton jetë, faktikisht shërimi është i plot, edhe nuk flasëm për mjekim, për flasëm për shërim plot të pacientës. Pa komplikime të mundshme edhe pa pasuje për tarme. Pa përsëritje në tarme. Atëherë, doktor Bedrim, me qenë se jemi edhe në fund të emisionit, mu nuk mbetë në qatë tjetër, vetëm se të falendraj për këtë minutash që na informove, në fakt, ne dhe shikuesit tonë, dhe me shpresën se kemi në taku në emisione tira me temat të ndryshme, inovacione ndryshme nga Qendra Klinikë Universitare. Faleminderit shumë për juve, do është edhe një mesazh për fund, nëse më lejohet, kisha dashur të ju them të gjitha grave, të cilët kanë ndonjë faktor të rreziku që përmendëm më herët, të mos hezitojnë, të lajmërojnë te mjeku. Zbulimi i hershëm, si e thamë edhe më herët, shpëton jetë, se bëhet trajtimi adekuat, të bëhet trajtimi ma i lehtë, ma i sigurt, edhe ma pak i kushtueshëm, qoftë edhe për pacientin, qoftë edhe për mjekun, qoftë edhe për përgjithësi. Edhe shërimi pothuajse është 100%. Të ndëruar shikues, me ne sot ishte Bedre Osmani, specialist kirurgjist torakale, i cili në njëjtën kohë punon në Qendrën Klinike Universitare në klinikën e kirurgjisë torakale. Deri në emisionin e ardhshëm, jetoni shëndetshëm.